Një situatë tepër e pakëndshme sapo ka ndodhur në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5. Një debat tepër i rëndë dhe ofendime shumë të larta të cilët kanë sjellë që çdo banor të trishtohet apo të acarohet. Bëhet fjalë pikërisht për debatin midis Rogertit dhe Selin. Rogerti ishte ai që ka ofenduar rëndë Selinën, duke i thënë që është një mbetje trupore e njerëzve të Dubait dhe se ajo ka shkuar me shumë meshkuj njëkohësisht dhe është futur në Big Brother VIP Albania 5 vetëm nga persona me të cilët ka kryer marrëdhënie seksuale dhe kjo gjë e ka lënduar shumë Selin, aq sa ia ka uruar të gjitha këto që ai ka thënë vajzës së tij të ardhshme. Kjo gjë ka bërë që secili person që e shikon këtë nga televizori të ngulet pas ekranit, megjithatë ka qenë një situatë tepër e rënduar dhe e shëmtuar. Më pas, Ledioni u ka dhënë mendimin opinionistëve dhe Monika i ka thënë Rogertit që më mirë të largohet tashmë, sa është i fëlliqur, se sa ta ulë veten akoma më shumë dhe ky ka qenë limiti që ka kaluar Rogertin dhe në atë moment Rogerti ka thënë që t'i hapën derën pasi do të largohet. Monika i ka thënë që dera është e hapur dhe Rogerti pa asnjë fjalë tjetër ka dalë nga ajo derë, duke u larguar përfundimisht nga shtëpia e Big Brother. Mirëpo, ajo çfarë ka shokuar të gjithë është fakti se Rogerti ka dalë deri në studio, ku ka biseduar me opinionistët dhe Ledionin dhe së bashku me Ledion Liçon kanë shpjeguar se në kontratë është një pikë ku thotë se në momentin që një person nuk ka kryer akte dhune apo nuk ka shkelur rregullat e Vëllait të Madh dhe del deri në studio, mund të kthehet sërish në shtëpinë e Big Brother, prandaj Rogerti është rikthyer edhe një herë në atë shtëpi. Ishte vetëm Juela personi i cili u gëzua. Megjithatë, të tjerët janë mërzitur aq shumë edhe pse Rogerti ka kërkuar falje. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit tonë. Ju faleminderit!